Qeveria ka ndërtuar një kuadër të ri ligjor për të gjithë ata që sinjalizojnë raste korruptive, ose thënë më thjesht, spionojnë personat që bëjnë korrupsion. Ministri ngarkuar me çështjet kundër korrupsionit Bledi Çuçi sqaron se projekt ligji për sinjalizuesit synon jo vetëm të forcojë luftën kundër një fenomeni si korrupsioni, por përpiqet që të minimizojë abuzimin në rastet e sinjalizimit e për këtë arsye nuk është parashikuar shpërblim financiar për ta. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë që ky instrument nuk duhet të kthehet në një instrument abuziv apo për alligjverish apo pazare të rëndomta. Por është një instrument në dorën e çdo punojësi, nëmpunësi brenda një organizate, thash me integritet moral, etik, profesional, i cili ka kurajon për të denoncuar. Dhe kjo kurajo shpërblehet me mbrojtje të posaçme nga ligji. Por herë të parë, ligji parashikon detyrimin që çdo subjekt privat i cili ka më shumë se 100 punonjës duhet të caktojë një njësi përgjegjëse që shqyrton sinjalizimet. Privati, sepse dhe privati ka mund të jetë subjekt penal i drejtës penale në rastet korrupsioni, në rastin e korrupsionit pasiv dhe aktiv, që është përcaktuar kodi penal. Bëhet fjalë gjithmonë për pjesëtar brenda administratës, brenda strukturës së caktuar që denoncojnë raste korruptive që ndodhin brenda pikërisht strukturës së. Por ky draft i ri nuk kaloi pa kritika nga opozita në Komisionin e Ligjeve. Së pari, deputetët demokratë ngritën shqetësimin se që prej vitit 2006 Shqipëria ka një ligj që rregullon çështjen e denoncimit të korrupsionit, dhe qeveria ose mund kishte amenduar atë ligj, ose mund ta kishte shfuqizuar atë, por nuk është e nevojshme të kemi dy ligje për të njëjtën veprimtari. Ndërkohë që përfaqësuesit e LSI-s ngritën shqetësimin se si mund të mbrohemi nga sinjalizimet abuzive. Megjithatë, seanca e së mërkurës u fokusua vetëm tek pyetjet e pritet shqyrtimi në parime nen për nen për të parë nëse ky draft do të pësojë ndryshime.